tjetër, Erlaj, që po të shikojmë... Po të shkosh në shërbimin e provës sot, dhe ti të pyesësh, ore, sa njerës keni ju në shërbim prove, 90% e atyre që janë në shërbim prove, janë minoren. Ka një rritje të frikshme të numrit të minorenve të përfshirë në krime. Po duke qënë se ligji i favorizon, këta fmi shkojnë aty, bëjnë si kur bëjnë punë vullnetare, pare qitë e njërë njavë, po pra dhe në këtë shënoj në emrin, marin kontakti me ata punojse të shërbimit. Po të shikosh, në raportin në provoris... Qëfar dënimi mund të marri i riu bashkëmoshatari që vral? Ja të themo. Po Karamuqa. Dje, sëse e kisha që dje... Jo, është dëfishuar numri në raportin e prokuroris përgjithshme, është dëfishuar numri i përgjithshme, në raportin e gjendën e kriminalitetit, kjo është tendenca, ka shumë të drejtë, në Jallabani, është tendenca e re, që në është ullur mosha, por në del 14-18, e atyre që jo vetëm kryen krim, po janë recidivist. 14-18 vjeçarë që kryen krim dhe janë recidivist. Që do mos për vjedhjet. E... arnbajtit, ftohta e tjere tjere. Dërë në trafiqe, dërë në trafiqe. Tani, që ka ndodhur? Se ne folëm edhe për polici, folëm edhe për shkolla, folëm edhe për oficerë sigurie e tjere tjere. Tani të meremi pak me gjysori. Ne në kodin penale kemi që një mitur nga 14-18 vjeç, dënohet me gjys dënimi. Gjysëm dënimi? Me gjysëm, në asaj që parashikon dispozita për kace, kodit penal, pjesa për një adult, për një mazhore. Por, avokatët janë bërë akoma dhe më të mençur. Dhe thonë, përveç kësajt, pranoj gjykim me shkurtuar, i bie dhe një e treta, i hiqet. Dhe ne nga ka ndalu njërës, me plagoset të rënda, e edhe me vrasje, me 4 vjetë burg, 3 vjetë burg. Që janë minoren? Ashtë. Tani, ka një vendim të fundit të gjykatës kushtetuse. Pa? Për një rast, që një person në godit me anxhar dhe vdic në kuris, në të cilin thuet që nuk do pranohet gjykimi shkurtuar për këta. Sepse kodi parashikon gjysmën, ti së mundi ullish edhe një tretën, sëpse ka gjykata që i kanë bërthë këtë. Dhe ne kanë zirë njërëzë, si mund të dale aji? Se aji me ullin e është 3 muaj në vit, ullin, sigurit e zakonç. E para kohë nga njërë, se i kanë gjerur dhe kaj që hajde për është, oke. Aji të delë brënda 2 vjetësh, të delë në rukë, thotë, ama unë isha i që e brava, që a kene? Pra që mesajë jepti? Pra mund të dale dhe për 2 vjetë? Pa tjetër, që mesajë jepti? Ku ti jep mesajë? Publiku? E pasu. Dhe aji fiton dhe status. E thonë, ua dhe i kipte se kjo është aji i forti. I forti. Dhe pa atë jargonin që flasin me njëri tjetërin, ama ke bona i vrasje, kupto? Pra ti me vrasje bësh burë, merë status të veçantë, i rëndësishëm të apin rrugën tjerët. Ja, kjo frymë është futur në këto TikTok e Snapchat e këto. Dhe këta se kanë përgjë, pse? Ka një luhatjet male emocionale e për shkakt moshës, ka një mungese empatije zero,